Zotë i nuk apo ju pyës për qështën e zbatimit dhe vendimit, për shkak se uh, si pasat i vendimi, pra edhe vendimi që juve ju dhatë drejtë për para një viti nuk eksiston më, dhe a duhet të dilni nga selia, lija është pyëtja ime uh, e drejtë për drejtë? Pyëtja juaj e drejtë për drejtë është, a do të pranoni që opozita të jetë pengi Edi Ramës, Kur? Po kjo dihet për mëndyrë që si një opozit? Kur? Pra, Edi Rama ka marrë një vendim, e ka shkruar në zyrën e ti, në Kokona Gacit, e ka për cilë këtë gjukata dhe është letëzuar e vendim. Ne kur demokracinë dhe pluralizmin nuk e japim. Këtë elona duhet ta këtë qartë edi rama dhe kusht do tjetër. Pra nuk do dilin nga selia? Pra, selia nuk është prone edi Ramës. Selia është shtëpia e demokratve. Nuk është selia shtëpi pengjesh se ditën që Selia e partijës demokratike do të rikthejet Seli Pengjesh, atë ditë në Shqipëri, Elona ka vdek demokracia dhe ka marrë fund pluralizmi. Ne nuk jemi këtu për vetën tonë, asë për kariket tona, asë për pushtetin tonë. Ne jemi këtu, Elona, për të kryoj një mision ndaj Shqipëriz dhe Shqiptarve. Misioni jënë është rikthejmë demokracinë të rëzojmë monizmin. Dhe në këtë mision, nuk ka forës në botë që të në nëndaloj. Sotin nuk ka, uh, ju pyës prapë për zbatimin e vendimit të gjykatës, pasi vajdoni Komisioni Qëndroris Gjegjeve, Komisioni Qëndroris Gjegjeve, që do të ndaj fondet për partit, elona, thoni, dhe i nda në bastë të siglave të logove të vendimeve gjyqësore. Shiko, Pra, pyqa ime është, se kam tani të këzbatimi i vendimit drejt për drejti, por sa e vështirë është për një parti politike, për një organizat, të bëjnë një fushat pa fonde, sepse ju nuk do mërë një fonde, ose nuk do mërë një aishë sa do mërë të partia demokratike me logo. Elona, është e vërthet, po ka një gjë, ne po flasim për një regjim, ne po flasim për një monizm, që dy shi arama jurikim, kanë bërgjë shka për të instaluar në Shqipri, dhe për balë monizmi, fondet janë gjeja më i vogullë që konservohen. A dini pse? Ne kemi një vit që më bjetojnë pa fonde. Po si më bjetojnë pa fonde? Ja, tu ja themunë si më bjetojnë pa fonde. Sepse të gjithë kontribojnë vetë. Gjdo demokrat. Asgjër nuk paguhet më. Të gjithë ka është vullnetare, sepse shpirti i këtyre njërzve të lirë për të mbajtu gjallë demokracinë dhe pluralizmin në këtë vënd nuk ka vdekur. Përsa korë nuk ka vdekur, më Pra, si që kemi më një vit, më Ndërko, juve dje keni këndi dërguar në KCZ kërkesën për registrimin e partijisë demokratike, me vullën, me siglën, që ju keni miratuar gjatë kuvendit të e rrithemelimit. Qëfar kërkoni të arrini me këtë? Pra mund të bëjë KCZ një registrim të kësaj forëse politike që një ne... rrithemelua në njëmë djetëtor në 2021? Elona, ne, ne kërkojnë të themi një gjëhtë të, që në, në Shqipëri ka një parti demokratike dhe vetëm një parti demokratike ajo që është e demokratëve. Nuk mund të pranojmë një... Një mund të ketë, po ka dy logo në faktë. Pritë të lutëm. Nuk mund të pranojmë të ketë një parti demokratike të demokratëve dhe një parti demokratike të ediramës. Këtë të harroj do dhe kushdo që ka marrë për për të realizoj këtë skenar, logarit i ka bërgabim. Po kjo është politikisht, Në nga një gjore kam kjana. Një parti demokratike të demokratëve dhe një parti demokratike të Edi Ramës nuk mund të pranojnë. Se pranon ju për që është janë që farë bënë këqëzëja? Se pranojnë demokratët. Këqëzëja nuk mund të pranoj kur një gjë të tjilë. Pra, ka, ju keni farë. dërguar një kërkes si për në farë, dë. Elona, Sot në farë, për dëja tjetër ka dërguar një kërkes tjetër elona, si për dë. Elona, ju ta, që farë pristin nga këqëzëja? Shiko, ne pristin që, që këqëzëja të regjistroj partijin demokratike të demokratve. Po si mund të regjistrojë këtë qëzëja jo. ju, kur këtë qëzëja është e zgjedor nga Zoti Rama dhe dikur, kur e kërëson të pëtë dënë basha nga Zoti Basha? Shiko, këtë qëzëja mund të bëj si të urdhroj Rama, apo mund të bëj si të urdhroj ligji. Ligji në këtë rast nuk e njefë, sepse ka një kuvënd që ka shkarkuar lurëzim bashë. Pa e vendim se egziston në? Të lutëm, jo, egziston. Egziston. Dhe vendimi demokratve egziston. Rama, ish, e, në rrasë Rama ka një... vendim më falë, Ty u Në rrasë se Edi Rama dhe Yuri Krim kanë grisur një vendim, këtë vendim nuk do të thotë se, se nuk e kanë demokratët. Ky është vendimi demokratëve, kanë demokratët. Jo, keni besim të këqë zëja? Të lutem. Në rrasë të se Edi Rama urdhronë që të regjistrohet partia pengeti, logoja pengeti, demokratët nuk e pranojnë këtë. Qëfar nuk... të me thënë nuk e pranojnë? Ta themun, qëfar të, ne dohim në zjedje, sepse gjithë loja e bërë dhe tani. Po, kjo ndihë. Të lutem, E gjithë loja e bërë dhe tani. Êshtë të lërë partinë demokratike jashtë gjedhjeve. Dhe kjo është loja dyshes Edi Rama Jurikim. Partia demokratike jashtë gjedhjeve. Jurikim e ka dokumentuar. E kemi të dokumentuar. Që ka thënë do të zhduk, do të likujdoj partinë demokratike.